Zëra dhe Gjurm është ekspozita e piktorit turk Ahmet Yeshil, e cila vjen me 25 piktura abstrakte, ku mbizotrues është elementi i litarit. I trajtuar në mënyrë figurative, litari shpreh jetën e çdo njeriu që herë tendoset dhe herë është elastike e me ritëm. Elementi që është dominant në këtë cikël, po jo vetëm këtë cikël, është elementi i litarit. Element që ai e propozon si një lloj marrëdhënie paralele gati, do thënë, mes ritmit të jetës dhe ritmit litarit, do thënë, ku litari krijon një lloj tensioni, do thënë, tendosi, edhe si në jetën tonë, do thënë, që vetë cikli i jetës krijon ato përmbledhjet, tensionet e shumta, do thënë, kapërtirjet, dhe pastaj lehtësohet, lirohet. Kuratori Orlis Vathi shpjegon simbolikën që përdor piktori dhe mesazhet që ai tenton të përcjellë tek publiku me veprat e tij. Ai e lidh të bukur këtë pjesë ku zërat janë piktura thonte, ndërsa gjurmët janë gjurmët e njerëzve, do të thënë shikuesve, ardhashësve që vinë, shohin pikturën, krijojnë një kontakt, pas ato gjurmë largohen, thrasin gjurmë tjera, pra është një situatë shumë sensitive, do të thënë e prisht edhe e fine. Ekspozita Zëra dhe Gjurmë do të qëndrojë e hapur deri në datën 5 mars në Galerinë Fabë.